Shumë Për interesant. herë të parë operimin e ke bërë të presidentit ti. Nuk kom bë operimet të tjera, po si specialist i ri po flas. Si specialist i ri, për herë të parë, Ka qenë pacient i parë. ta besoj. Që kjo ka qenë modestia ati që... Unë zërë që ta kisha besu, ashtu. Do shta dhone, po ai ashtu ka qenë. Ka qenë njëri vendas. Ka qenë shumë interesant. Vazhduat kontaktet pastaj. Një natë për para operimit, u bë ekzaminimi dhe u bë plani trajtimit dhe operimit, se çysh do të shkoj dhe çfarë do të bëjmë. Ja sqarova presidentit thoqe. Edhe i thash, president, kjo është çështje e shëndetit. Merr mendime tjera. Ki kontakte të mëdha, qoftë brenda, qoftë jashtë shtetit. Merr mendime tjera. Ju thonë kom vendos. Thash nuk mundesh me vendos kaq. Se s'vendos kërkush pa e marr mendimin e dytë. Edhe pacientët më të rëndëm që i kemi që për neve janë të njëjtë pacientët, qoftë presidenti, qoftë tjerë se s'ka pas një shërbim ekstra as presidenti. As nuk ka kërku ekstra. E merr një mendim të dytë. Nuk ka pranu. Unë s'kom pranu, pa e marr mendimin e dytë edhe kom thash në gjendje emocionale për shkak të dhimbjes pa e bën edhe po dën me. Ka qenë ora 29 ora në natë para intervenimit edhe unë i kom thonë dhe nesër në ora 8 ki afat me vendos. Rast se vendos, tregam të organizojmë. Në rast se ju, merre mendimin, vazhdo dikun tjetër, nuk është çështje shëndetit, është çështje jete. Të nesër në mëngjes kur kum shku, kemi pika në ekspres bashk. Edhe më ka thonë çka ka doktor, tash ju çka ka prej teje. Ke vendos të thonë kum vendos prom. A jenë rregull. Edhe kemi vazhdu. Me menaxhmentin e atëhershëm i kemi ofruar dhomën VIP që ka një, që këja kemi ofruar shërbim, më kanë ofruar mundësinë me çunë intensive Ka president vendit dhe kjo ndodh në çdo vend tjetër. Edhe në bisedë sipër me presidentin i thash, president, është kjo mundësi, është intensiva, është kjo. Tha, unë du me qenë ku jam mas ofër teje. Thash, ofër meje ki me qenë çdo kun kudo që t'jesh. So në mund të vizë edhe mund t'jem edhe në dhomën VIP, edhe në intensive dhe ku të shoftë. Jo më tha ku i ki malet ti. Thash, unë ka malet në repart ku i kim të gjithë pacientat, atëherë ta që ato vendas. Edhe në kom pas shumë problem me menaxhmentit, se të insistojshëm me qunë VIP për shkak që është sigurisë ato, pa i spranoj. Në kushtet të pacientave të rëndëm, që ato është trajtu. Si që trajton gjithë? Absolutisht, si kur çdo pacient. Edhe nuk e ka pas as një trajtim ma të veçantë, as nuk ka kërku ma të veçantë. Jo vetë nuk do t'ja kishë besuar dikujt edhe si mjek, ndoshta. Ndoshta. Po çdo të pas vijuat rrëfimin e kësaj, se puna besimit është më rëndësi. Shumë e rëndësishme. Ai beson një mjeku të ri, pa Unë kisha eksperiencë mjaft gjatë si mjek, po isha si specialist i ri. Specialist i ri, absolutisht, po megjithatë unë atë punë e kisha bërë për 5 vite me radhë. Vazhduat raportet pastaj me zotin Thaçi. Si me zotin Thaçi unë kom qenë gjithherë simpatizant i PDK-s edhe kur njerë ju prezantova thatë një shumë mirë. Ne kemi pasur kontakte në përfushatat të ndryshme për mes jemi njohur. Je nga Dremica, nga Komarë. Sigurisht, po jo deri në atë mos. Sa u bëm miq. U bëm miq aq të afër, domethënë ne kontaktojmë në raport të ditore me disa herë, lëviznim me disa herë. Madje erdha në familje me vizitoj. Po. Kush ishte aty? Ishte prindi, baba, domethënë nonna, vllah, motrat. Edhe erdh pa prit, mos doja që të ishin edhe fëmijët, por nuk më rënën për shkak se unë jetojnë në Prishtinë, jetojnë në Prishtinë. Edhe baba ja bënë të pyetjen e një që po heziton edhe jo. Guxove t'ja besojsh, tha unë ja besova, tha dhe tha jam shumë mirë sot. A tha ky djalë, tha i ka durë të harta. Unë nuk jam urologu më i mirë. As nuk pretendoj të jem urologu më i mirë. Urolog më të mirë jam mësuesit e mi. Unë jam shumë modest. Kolegët e mi janë edhe më të mirë se sa. Por e rëndësishme është besimi i mikut, besimi që ti është absolutisht. Çdo urolog në Kosovë do ta krynte intervenimin tim që ne kum kry bashkërisht me kolegët të presidentit Thaçit. Të gjithë janë të zot. Të gjithë janë të mirë. Mirë, po çështja e besimit është. Sigurisht. Ishte një rrëfim interesant kur edhe prindi juaj, babai juaj ka thonë ty pasun ndoshta do ti besoja për shku të djalit apo. Mirë, po presidenti ka qenë shumë modest. Kjo ka qenë ajo madhështia e tij. Të tjerët figura publike thu nuk i atë përvojë me tjetër atë në atë shërbim.
mos pa që asnjëherë përvoja, për të shpresoj. drejtën, pa që në shtetë gjithë. Shpresoj Jo veç figurat Se publike, besoj po krejt asnjëherë njerëz. për tyne që do ta bëta, as vizitën më thjeshtë ne. Për juve do të lutemi që të mos keni fare punë. Sigurisht, po ne si mjek, ju për shkak të sistemit, as të shkollimit të fakultetit mjekësisë, as të ofrimit të shërbimeve shëndetësore, po për shkak se rinia jonë, njerëz tonë e çmojnë shumë shëndetësinë. Edhe studentët e mjekësisë e morën ata të cilët shumë e dojnë mjekësinë. Prandaj na pranojnë me punun këto kushte me rrugat vogla, me injorencë. Ideal do të Shefe kolektet tonë se si depërtojnë për Evropë. sukses shumë atje, Superlativ. të bllokuar këtu. Janë superlativ. Gjithë kolektet tonë janë në niveli im, edhe me plus minus. A ki qartë. Me suksese të jashtëzakonshme. Atje janë të jashtëzakonshme, këtu pse? Këtu nuk shmohet puna e mjekut, puna e infermierit. Këtu degradohet. Atje shihet mjeku si kur zat. Ne nuk po dojmë me u po si kur zat. Po dojmë me u po si njerëz të mirë, që na ofrojmë shërbim të mirë, që na jemi për juve, për shëndetin e juve, për shëndetin e kësaj popullate, edhe që punojmë në kushtet marrament të këqija. Doktor, je në fushat, kanë mbetur edhe pak ditë, apo ushtojnë daullët e fitores? Absolutisht, ne kemi Te jo apo jo? Në rritje, po. Ne kemi ngarë për fitore. Ne me Bedri Hamzën kryeministë kemi me qeverisë pas 28-it. Kosova këtë zgjidhje ka, thua. S'ka ndryshe. Qofse dënë me shteti përpara, mos më degradu institucionet. Dhe ju, doktor, më bani numrin? 59 në listën e Partisë Demokratike, që është me 130, dhe numri im është 59. Edhe i ftoj gjithë qytetarët e Kosovës, që të votojnë Partinë Demokratike, Partinë Demokratike me numër 130, për të vetëm në arsye. Kjo parti që është në pushtet e ka vrosh shpresën e këtij popullit, edhe po i degradon institucionet. Ka korrupsion në energji, ka korrupsion edhe keq trajtim, edhe keq menaxhim në shëndetësi, në ekonomi, çdo ku është kantanisë. Prandaj lës që neve na votojnë sa më shumë, të jemi sa më të fuqishëm, ta qeverisim këtë vend sa më mirë.